Ishte një herë një polic ku përballë komisariat kë punonte ky, kishte një ushqimore. E mi më po për ditë ka e ushqimore shifte i vajzë tre shumë të bugur që për ditë vinte dhe blete nga i shishe që umë është 1 litër për ditë. E mi më një ditë botë kurios kjo e thotë, dhe dalë të pysë thotë se ku e qo për ditë këtë qumëshin kjo thotë. E mi më kur del gocën me shishën e qumshin nga dyqani, në lo polizia dhe pëtët. Falë thot më e zënjush thot, për dit ju shof me këtë shishën e qumshit, po se qa boni thot tuk e mërvesh. E për mirë thot, në qofë se do të adish thot, nesër në këtë torë thot, në prit të poshtë thot edhe në gjitëm i lartë thot ke palatim. E mirë thot polici, po shiko se mos mresh, joj thot ajo. E mirë me zorë polici pret nesër në mo, dele nesër me avjen, poshtë aty duke prit gocën. E mi mos i merë qumshin e ajo, i thot, hajde, thot, tani unë dhe ecë pak parë, thot, ti hajde mrapa. E mas i hypë mo, kjo i kishtë shpim ka tretë në palatë, hynë mrena, gjvishet lakuri, qullet në karike, edhe merë qumshin e hedhë nga gjokësi, poshtë kjo, ku aty ke zogu e lepin të qeni mo dhe pite qumshin. Au, thot, polici, hajde, thot, shoko polici, shikon për qaj e du qumshin. Po e thot taj, edhe ti si qeni, ullet komador policia e fillot të lep, hum, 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 he, më kishin thonë mu mos u merë me policët, se gjithë policët idiot janë.